Në një kohë që të hënën e javës që vjen starton viti i ri shkollor, rajonalizimi në shkollat e mesme nuk është zbatuar. Këtë vit konkurenca u prish qartazi ashtu si kundër, në fakt ka ndodhur edhe më parë. Por duke qenë se pati edhe një shkres zyrtare nga kryetari bashkisë Vlorës, drejtuar shkollave të mesme dhe zyrës arsimore Vlorë, u mendua se këtë vit mund të ishte ndryshe, por fatkesisht nuk ishte kështu. Shqetësimi të drejtuesve të shkollave të mesme, si dhe të mësuesve që të pombeten pa orë se po mbyllen klasat, u bashkohet edhe kryetari i operatorëve turistik të jugut të vendit, Vasil Bedinaj, në cilësinë edhe të kryetarit të bordës të shkollës tregtare. I ftuar në televizionin në rajonal 6+1 Vlora, Bedinaj nuk nguroi që me emër të atakonte gjimnazin Alidemi, si shkeles të rajonalizimit. Kam kontaktuar dy drejtorë shkollës në këto ditë të kaluara, kam thënë marr, ç'a po na bëni? Se vjen një student për drejtorin e shkollës tregtare, të nesme merren telefon nga X mësues apo X drejtor, jo po pse do regjistrohesh atje te Alidemi, se Alidemi ishte ai për shkak se zoja ta përmendse se emër po doli nga ajo që kam brenda, edhe më ç'a po bën më bëj. Në fakt Alidemi e ka prishur tregun, nuk është vetëm është nuk dua, do të merrem pak gjatë. Nuk është vetëm tuaj, por edhe ne që kemi trajtuar shumë kronika problemore të këtyre. Nuk mund të imagjinoj që okay, është një gimnaz, Vlora ka disa gimnaze, mbyllet Alim Xhelu ose s'ka asnjë shkollë. Po. Edhe bëhet rrëmoj me 13-14 paralelit e lidhe. Kemi shkolla shumë mirë, Mustafa Gjumën e Dëptur, stafi, shkolla trektare, shkolla industriale, pra kemi të gjitha këto shkolla duhet që t'jenë të preferuar apo jo, nga zënësit dhe të rinjë. E kam të thjeshtë që regulo stafin pedagogik në qofë se Alidemje paska më të mirë se një shkollë tjetër, dhe e ke të zgjedhur e ke edhe shkollën më lishmëri, më shumë kohë për të marrë me studentët, për një qofë se ke 400 student. Në vitë parë, sa kohë mund të argjoj një pedagog, një mësus për ata prata. Pra, është një diçka që po shkon shumë shtrembër, ne të gjithë bashkë edhe unë personalisht kam vendosur se i do merrem pak me këtë gjë. Mos zbatimi rajonalizimit në shkollat e mesme është shqetësim i madh i ngritur nga drejtues të shkollave të mesme të qytetit të Vlorës, por edhe i fshatrave, jo vetëm të Vlorës, por edhe të Selenicës, Orikumit e të tjerë. Drejtoresha e arsimit të Vlorës Alma Bakiu nuk ka pranuar që të flasë për këtë problematik, ndërsa tha se është grumbulluar informacioni nevojshëm.